Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gjuhë angleze, gjuhë gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Të ndëruar shikues të Doktor Plus, mirë se po takohemi edhe këtë diel këtu në Klan Kosova. Gjendemi në objektin e poliklinikës Olive, një nga poliklinikat më të specializuara në vend, me mjekët më të mirë dhe shërbimet më profesionale, që tani më funksionon në 4 prej qyteteve kryesore në vendin tonë. E ne si gjithmonë mundohemi që përmes emisionit Doktor Plus të përcjellim tek ju tema me interes, e për këtë të diel kemi vendosur që ta trajtojmë një temë shumë aktuale, që është ajo e infertilitetit. Përmes intervistës kryesore dhe gjithmonë edhe materialeve përcjellëse, do t'ju përcjellim informatat kryesore mbi këtë temë. E ndjekim materialin e parë, një material shumë interesant, dhe kthehemi për të vazhduar edhe me intervistën kryesore në studio. Ushtrimet e pilates kanë filluar të jenë aktiviteti preferuar për gratë shtatzëna, duke i ndihmuar ato gjatë periudhës së shtatzanisë, përfshirë këto dhe përgatitjen për procesin e lindjes. Si çka është pilates dhe ku dallon nga aktivitetet e tjera të ngjashme si yoga, na tregon instruktori i certifikuar i pilates Erlat Muçolle. Pilates e ka origjinën në shkrillën, domethënë shekullin e 20. Nga themelusi Joseph Pilates, ku me anë të Pilates në kuptojmë mirëqenjen në mes të trupit dhe mendjes. Ku me anë të ushtrimet të Pilates hynë funksion muskujt, që jenë më të kontroluar, më fleksibel, më të qëndrushëm, ku në gjuhën angleze përdorin termin si contrology. E për gratë shtatzëna të cilat dëshirojnë të fillojnë ushtrimet në Pilates, këto janë informatat e para që duhet i dinë. Informata kryesore, mas pari do të dim se personi si person se çfarë gjendje fizike është, a ka ushtu më herët, a ka ndonjë problem, ndonjë rekomandim nga mjeku se çfarë do të lloj lëvizje të ka kujdes të veçantë. Nëse personi ka pas ndonjë problem ose has ndonjë lëndim të mëhershëm, duhet të di instruktori paraprakisht atë. Për më tepër, instruktori Muçolli na informon se sa janë të rekomandueshme ushtrimet e pilates gjatë periudhës së shtatzanisë. Te gashtazane është shumë e rëndësi ushtrimi pilates se periuda është kohore te gashtazane ku fillon ndryshimi, është një proces i veçan jetën e tyre, ku në stop trupi ka nevoj, gjatë ndryshimeve ka nevoj të ketë më shumë balansin, nuk i ka shumë stabil trupin. Edhe mandej pjesa e balansit ndryshon. Pra të arsye edhe është koha ku ushtrimet e pilates synë funksion që të kemi trupin më shumë më qëndrushëm, më të rehatshëm. Por cila është periuda ideale se ku një grua e shtatzë mund të filloj të ushtroj pilates? Ta është normal, shtatzënia pyrza shtatzënis dalon, normal, nuk është gjithmonë e njëjtë. Unë për veti në studion tonë rekomandoj që ushtimi pilates të fillojnë pasit maron 3 mujoj i parë.
ku është ajo periudha kohore ku fruti fillon më zhvillu nga dalë dhe përjeton ndryshim të trupi i femës këtë rast. Edhe ku zakonisht shumicën e rasteve ndodh që femat ndihen më të plagshta, ndihen më të lota, nuk mund të vazhdojnë me ushtrimet. Prandaj është ajo koha, periudha 3 muajore e parë që rekomandohet vetëm lëvizje të tetë ndoshta edhe jo ushtrime një herë. Ku normal më ekzistohet dhe reziku gjatë zhvillimit të frutit. Kurse periuda pas 3 muajore të parë mu me zhvillu me ushtrimet, normal gjithë më në mbikëqyrin e instruktorit, ajo kuptohet, deri të përfundimi muajit të 8. Kurse muajin e fundit rekomandohet më shumë vetëm hecje. Normal, kjo është kërë në konsult me gjinekologun, kuptohet. Se sa ndikojnë këto ushtrime në aspektin e lehtësimit të procesit të lindjes, e kuptojmë në vazhdim. Ajo ndikon shumë, parasysh se muskujt cilët e përkrojnë pelvikun, bën gati, zgjatën, bën relaksim, gjithashtu edhe ndihmon gjatë kohës kur nanet janë gati, do të thonë të lindin. Gjithashtu edhe në aspekti mendor, janë shumë më shumë të relaksuar, më të fokusuara, edhe kurse mund të ushtrimi pilates, dim që ato ndihmon që rrahët e zemrës të nanës të jenë shumë më ngadalshme, shumë më të qeta, mos kemi tension të lartë që mund ndikon negativisht, edhe ushtrimi si ushtrime janë qasë soi të përshtatura që rregullon frymarrjen, që fokusohemi shumë te frymarrja gjatë ushtrimeve, relaksim, edhe ushtrimet janë sa më shumë të dobishme dhe të përshtatshme për mënyrën se si vazhdojnë ushtrimet. Sipas muçollit ka edhe ushtrime të caktuara që gravisht atë zëna nuk u lejohet të bëjmë për këto arsye. Ekziston momenti kur nuk duhet të bëjnë disa ushtrime të jenë caktuara. Për shembull, nuk duhet të shtrihet personi individi këtë rast në shpinë. Arsyeja është se i bën presion vena cava apo aortës, ku ajo mund të shkaktojë ngadalësimin e çaklimit të gjakut të bebat, të foshnjë që është mbar te nana, gjithashtu mund shkaktojë edhe marramendjet e nana në atë rast. Mandej është me pjesa e cila personi individi këtë rast nuk duhet të shtrihet me barkun përpara, ai kuptohet, kurse nuk duhet bëj kryesje apo në gjuhën angleze që thënë forward flexion. E pa dyshim që dhe pas shazanis trupi në nave të reja ka nevoj për ushtrimet e pilates. Kurse pas ardhanis, cila është pjesa postnatal, atëherë ajo fillon me ushtime të jenë specifike prapë për 7 zona pas ardhanis, dhe më thonë postnatal, ajo në ushtime specifike që duhet të muskët të kontraktohen gradualisht të afrohen njëri me tjetërin, të mos ngelet haja hapësira në mes muskët të abdomenit. U rikthyem në studio të nderuar shikues për të vazhduar me intervistën kryesore për sot. E do trajtojmë bashkë me doktoreshën e ftuar një temë shumë me interes, e një temë që shumë prej çifteve kërkojnë të gjejnë zgjidhje për jetën e tyre. Fjala është për infertilitetin. E të ftuar kam kënaqësinë të kem doktoreshën Trina Nushi Jahjaga, ginekologe obstetër e subspecializuar në fushën e infertilitetit. Doktoresh, faleminderit që pranuat ftesën dhe mirë se erdhët në Doktor Plus. Faleminderit për juve. Ishte e pashmangshme mos më pranu ftesa, se është një temë e cila po trajtohet edhe është po mendoj në rritje si për fatkeqësisht edhe në mesin ton. Po, doktoresht, ndoshta të informoj masën rreth termit të duhur, se çka konkretisht konsiderohet infertilitet, për vazhduar më ndej me pikat e tjera po, në rëndësi. Infertiliteti është si një lloj, është një lloj sëmundje, gjatë që ka hi në kohët e fundit, për shkak se ballafaqohemi me një çrregullim ku të çifti nuk mund të arrijë një 7 zani. Vetë definicioni infertilitet nënkupton do thotë kur një çift për një vit me radhë tenton për të arritur një 7 zani, por nuk rezulton në një test pozitiv të 7 zanis, na veç hyn në kategorinë e infertilitetit. Fatkeqësisht, duke marrë parasysh se mosha gruas është një prej faktorëve kryesor, edhe me kalimin e moshës, do thotë fertiliteti bie tek femrat, na e kemi precizuar dhe kemi nda këtë periudhë, do të thotë femnat të cilat janë deri në moshën 35 vjeçare mundën me prit deri 1 vit, ndërsa femnat të cilat janë mbi moshën 35 vjeçare jo më shumë se 6 muaj. Në moshën 40 vjeçare do të më lajmëro me një herit e mjeku se ora biologjike do të thotë është e kufizuar shumë, gjatë që edhe ndikon në rritje të infertilitetit.
Apo, doktor, është në bazë të rasteve që ju vetë i trajtoni, e kene dhe fushën tuaj të specializimit këtë pjesë, sa konsideroni se infertiliteti është i shpesht në Kosovë, dhe ndoshta të bëjmë një krasim nga viti në vetë, që sidomos që nga periudha pas luftës, kemi rritje apo ulje? Po, duke marë parasysh se në përgjësi në botë është në rritje infertiliteti, do të thotë mbi 15% të popullatës në botë ballafaqohet me infertilitetin, edhe Kosova është pjesë e saj ku nuk mund të shmanget në këtë drejtim. Në Kosovë, ndoshta ka pas edhe më herët para luftës, mirë po mbas luftës ka ndalë në pah. Për një përvoj time që kam bin 12 vite që punoj në këtë fushë, do të thotë që kemi një rritje enorme, mund të them, për numrin e popullatës të cilët ne e kemi në Kosovë, do të thotë rritja është çdo vit e më shumë. Edhe fatkeqësisht nuk precizohet mosha. Do thot para 10 viteve mendoshim se mosha është ajo e cila na determinon në rritje të fertilitetit, sidomos mosha e gruas. Tani na nuk e do thot kemi edhe mosha të reja të cilët ballafaqohen me një problem të tillë. Po doktoresh, kur flasim për infertilitetin, ndoshta për fat të keq gjithmonë merret si referencë femra, edhe konsiderohet që gjithmonë problemi është te femra. Sa ka raste që tjetë problem në bazë të gjinisë që është e infertilitetit? Ne e marim femrën, se gjitho herë do të thotë kemi një paragjykim ndaj gjinisë femnore. Infertiliteti është problemi qiftit, nuk është problem i dedikimit të thotë të ndajmë gjinin mashkullore apo gjinin femnore, po është problemi qiftit. Faktikisht, sa kemi, do më thonë, shkaktari mund të jetë nga ana femrës, aq mund të jetë edhe nga ana mashkullit, për atë nuk mund të kemi një ndasi të veçantë, pse infertiliteti rrjedh prej çiftit, për atë edhe nuk mund të themi, jo, femra është më shumë fajtore apo mashkulli. Ka teste, doktorish, që mund të bëhen, ndoshta që ta determinojnë edhe se ku qëndron problemi ose shkaktari i infertilitetit. Po, duke marrë parasysh se edhe na jena në shtru si popull globalizimit, kërkesave, arritjeve, sidomos emancipimi i femrës në këtë fush, koha martesore është shty. Do të thotë shtymja e kohës martesore e shtyn edhe kohën e fertilitetit tek femra. Do të thotë nuk është më obligim martesat në moshat të hershme ose të themi një kufizimi moshës si ka qenë para viteve 90-a, me thonë, mosha 25 vjeqare ka qenë ashtu, me thonë, determinuese për martes. Sot, ngritja, vedisimi i, sidomos i gjinisë femrore, po dhe vedisimi i çifteve të reja të cilët fillojnë të krijojnë, do të thotë, familjen, kalon në një planifikim familjar. Vetë planifikimi familjar e rrit në një formë, një rritje në një shkallë të infertilitetit. Sa i përket shkaktarëve, do të thotë normal shkaktarët ekzistojnë, qoftë nga ana femrës, qoftë nga ana mashkull, po edhe kemi shkaktarë të paspjeguar. Do të thotë në botë është në trend, muj me thonë, në rritje infertiliteti i paspjeguar. Thotë çdo gjë është në rregull me mashkullin, çdo gjë është në rregull me femrën, po nuk po vjen deri te shtatzania. Do thotë është 1% deri në 4% ku ballafaqohet, do thotë bota, gjatë që edhe na jemi ndoshta me promil, mirë po jemi në kuadër të asaj kategorie. Infertiliteti ka një, mund të themi, prej shkaqeve më të lehta deri në probleme shumë të rënda, do thotë që ndërlidhen me probleme organike. Prej femrës, do të thotë shkaktarët mas shumë ti të femrës, do të thotë mosha është aja që na determinon, pse me rritje të moshës do të thotë bie infertiliteti, gja që i përcaktohet edhe me një orë biologjike që e cika edhe më herët, gjithashtu janë problemet tjera, do të thotë ciklet, tash po flasim në aspektin endokrinologjik apo aspektin hormonal, ku kemi për shambull qërgullimet të hormoneve. Qërgullimet të hormoneve ndërlidhen qof në nga aspekti organik, do të thot vetë organizmit të trupit, po edhe në aspektin e ndrimit të stilit të jetesës. Ushqimet e gatshme, një jetë e çrregullt në aspektin e arritjes së karrierës, do të thot ka arrit një numër të madh të çrregullimeve hormonale. Më së shumti që ballafaqohemi është sindroma policistike e vezoreve, që në kohën e fundit, do të thot në mesin ton, është në rritje e sipër. Ndoshta ka pas edhe më herët, po kanë ngel të pa diagnostifikume, sepse nuk kemi pas kësi loj qendrash të specializuara, do të thotë në Kosovë, gjatë që sot janë, patmirësisht. Në anën tjetër janë, do më thonë, qërgullimet e ovulacionit, ku
ne dim, do të thotë një cikël ovulator, nuk kupton pjekje në një qelizë e vezë, lirimin, ku vjen deri te mbarësimi dhe rezulton në një shtatzani. Problemet organike, më së shumti do të thotë janë fibroidet, sidomos nga në mitër të cilët mund të jenë prezente, polipet, miomat, dhe janë pengesë për arritjet e shtatzanis, më shumë ata në zhvillimin e shtatzanis. Në anën tjetër, smundje të ndryshme inflamatore, smundje të ndryshme transmisive seksuale, sot globalizimi na ka ndryshuar dhe sistemin në një farë mënyrë edhe konceptin ndrimi partnerëve është në pyetje, martesa të ndryshme të shumta, do të thotë rezulton në rritje të smundjeve transmisive seksuale, që rezulton në një shkallë të infertilitetit. Sa i përket faktorit mashkull, njëjtë, do të thotë përfshihen në moshë të shtyrë, në problemet organike, në, sidomos në organet gjenitale, të cilët përcillen me një varikocel, pastaj me çrregullime të funksionit dhe numrit të qelizave seksuale, në nështrimi me fatkeqësisht me tumore të shumta ku duan të nështrohen edhe procedurave të kimioterapisë trajtimit, do të thotë si pasojë barnave dhe rezulton në një infertilitet mashkullor. Doktoresh, me këtë çka ju sqaruat, po nuk kuptohet që është rëndësishme që në momentin e planifikimit të familjes të bëhen testet tek të dy palët, tek femra dhe tek mashkulli, për të siguruar që gjithçka është në rregull, edhe që mund të vazhdohet ndoshta me... Tash, paraprakisht, me shku te mjeku, ajo në rregull ta filloj familjen, unë nuk e preferoj, kështu si specialiste në këtë fushë, se po krijohet një lloj kompleksi në mesin e çifteve të reja. Po, do më thonë se automatikisht në momentin kur shkon të mjeku, edhe me thonë çdo gjë në regull, do më thonë ti ke qenë të mjeku. Pra atë faktori pse që kë lunë rol shumë, sidomos kur planifikojmë për marit një fëmi. Për atë, derisa nuk kemi ankesa, do të thotë çdo gjë është në regull, qoftë me mashkullin, qoftë me femrën, do të thotë një vit do të provojnë ata për marit një shtatzani. Nëse brenda një vitin nuk vjen, nuk rezulton në një shtatzani të dëshiruar, atëherë duhet të orientohen te mjeku. Po, infertilitetin në përgjithësi, doktoresh, a mund të trajtohet, do të thotë? Infertiliteti trajtohet. Normal, do të thotë, infertilitetin na është një koncept shumë i gjon, ku ndoshta fillon vetëm me konsumimin e një vitamine të thjesht, para prakisht një përgatitje, deri në probleme shumë të mëdha ku nevojitet të intervenojmë edhe me metodat e asistimit, do të të frytënimit mjekësor. Trajtimi mvarët prej problemit, mvarët qifti me qëfar problemi balafaqohet, në bas të asaj edhe bëhet një triazhim në mënyrën e trajtimit. Po, ka raste të tila, doktoresh, kur trajtimin fertilitetit rezulton i pa sukses shumë, edhe sa janë të shpeshta këto raste? Ka raste prej ekstremit në ekstrem, do të thotë prej rasteve shumë të thjeshta, ku vjen deri te një shtatzani edhe çifti ku nuk e pret, deri në raste ku provohen ndoshta me metodat e asistimit të frytënimit, do të thonë mjekësor, dhe rezultojnë në negativ. Jon probleme të shumta. Sa i përket problemeve gjenetike, shkenca ka arritur të zgjidh problemet, do të thotë me analiza teste, do të thotë pak më specifikume. Fatmirësisht kemi sot edhe në Kosovë laboratore shumë të avancuara dhe nuk kemi nevojë ku derisa para 10 viteve jemi detyruar të i dërgojmë në Turqi mostrat, sot i realizojmë në Kosovë. Deri në ato raste me çrregullime metabolike ku shpesh herë ndonjëherë nuk mundemi me gjetë zgjidhjen pse po vjen deri te dështimi. Do të thotë shkenca është në kërkime sipër, mirë po, ka raste shumë ekstreme ku ndoshta dhe duhemi me i orientu në drejtime dhe në forma pak ma të rralla, të thotë ma specifike çiftin. Doktorisht, në rastet kur e përmendet edhe jo është gjithçka në rregull tek çifti edhe nuk identifikohet një shkaktar specifik që mund të çojë deri në infertilitet, sa mendoni që ka ndikim aspekti psiqik? Shumë ka ndikim, sidomos femna është e ngarkume, do më thonë në aspekt psikologjik. Femna është, muj me thonë, të thëmë një krijes, po planifikimin e sajtë, sidomos të familjes, është instik shtazarak.
Edhe në momentin kur linda instinkti, ajo don me realizu. Me meshkuj nuk kemi shumë problem, sa ta janë pak ma qiet edhe ma të fto, ashtu e marin ma normal, po femna është pak ma këmguse. Edhe në momentin për shamull kur fillon planifikimin e familjes edhe ajo zdo muj për shamull balafaqot me cikl, është një supresion psikik, një depresion, mu i me thonë momental pse s'po vjen diri të shtazania. Edhe për atë, ndoshta edhe një komunikim direkt vetëm me mjekun edhe një këshill, do të thotë largimi i komplekseve se përvoja edhe praktika na ka orientuar në këtë drejtim. Se kemi pas raste ku janë nënshtru proceseve, do të thotë me metoda të ndihmëse, qoftë me in vitro fertilizimin seminim, edhe s'ka rezultu shtazania, mbas 2 muaj ka ardhur me një shtazani spontane. Do më thonë, automatikisht e lidhim, kemi të bojmë me një faktor psiqik, pëse ajo në moment e ka prit një rezultat, nuk ka ardhë, ka ardhë një rezultat e shtazanit, kur se ka papritur, kur ajo se dyrti ka pas të mbyllura. Kur po flasim për trajtimin e infertilitetit, ju e përmendët më herët që ka trajtime prej më të thjeshtave, duke filluar nga barra të thjeshta vitamina, e deri tek ndërhyrjet me metoda më të avancuara. Do shta të sharojmë edhe për shikuesit tonë hapas hapi se cilat janë këto procedura që duhet të ndjekur edhe ndoshta testet që duhet nështruar. Normalisht, një qift nëse do të thotë balafaqohet me një infertilitet edhe vjen tash problemin, shkaktari është ajo e cila në orienton në cilën mënyrë të trajtimit na do të vazhdojmë. E dyta është mosha e qiftit. Nëse i balafaqohemi me një moshë të shtymë, në më thonë bi moshën 20 vjeqare, na jemi pak ma agresiv dhe ma të shpejt në përzgjedhjen e një metode pak ma të avansume. Testet hormonale janë ato të cilët na orientojnë, cilën formë do të asgjedhim, prej metodave ma të thjeshta, muj me thonë, do të thotë para përgatitja, 3 muj para se me arrit një shtazani, është përgatitja me medikamente, sidomos me terapi vitaminoze, gjithashtu edhe testet bazike. Në qovë se, do të thotë, nuk vjen në një shtazani, atëherë pason inseminimi intrauterin, e cila është një metod pak ma specifike, jo shumë e avansume, mirë po është një faktor psiqik ku indimon qiftit të balafaqohen me, do të të jënë pak matë qitë, se diqka pëndollë, normal është një trajtim hormonal, në një ditë të caktume bëhet procedura inseminimit, është një procedure thjeshtë pa anestezion dhe pa do një intervenim pak ma radikal në organizëm. Procedura tjetër është in vitro fertilizimi. In vitro fertilizimi është një metodë, do të të kur ne e stimulojmë qelizat në vezore, qelizat në një ditë të caktume largohen, do të tërhiqen në me anestezion shkurt venos, vjen ajo që ka së mundet të ndodhë në organizmin e femrës, do të të ne e realizojmë në laborator, ku qelizën vezme, qelizën e spermatozoidit, do të të qifteve, jonë qeliza homologe po flasim, bashkohen edhe presim zhvillimin e embrionit. Metoda shumë ma avansume është mikroinjekcioni, do të thotë ku embriologu lun një rol shumë transition në këtë fushë, do të thotë qelizën spermatozoide e vendos me një gjulpon shumë specifike në brendësi të qelizës vezë edhe pritet, do të thotë, zhvillimi e embrionit. Zakonisht presim deri në 5 ditë, më varësisht prej situatës, do të thotë prej rastit në rast, edhe embrioni ditës 5 është një embrioni i kategorisë shtazanis, e cilar, do të thotë, e rezulton në një test pozitiv. Po, doktoresh, cilat për këtyra metodave rezulton të jenë më të sukseshme, edhe ndoshta ta kemi si informat, a ekziston do një mosh maksimale e qiftit, deri ku konsiderohet se këto metoda mund të jenë efektive? Tash, periuda fertilitetit po flasë, deri dje i kemi nda, jemi fokusu më shumë në moshat në bi moshën 35 ose 20 vjeqare. Sot nuk e kemi atë barierë, se sot një 25 vjeqare balafaqohet me rezerva të ulta të qelizave. Do të të është një premenopauze hershme, e cila ka ndodhë si pasoje të regullimeve hormonale në mbrendësi të organizmit të vetë femës. Do të të për atë nuk kemi kufizim moshe. Do të të prim momentit, periuda fertiliteti që fillon të një femër, qoftë
Mosha nuk determinohet, do të mundet me qenë edhe në moshën 23 ose 25, po edhe në moshën 45, do të thonë, na i aplikojmë këto metoda. Po për afërsisht është një moshë, do të thonë, prej moshës 25 deri në moshën 45 vjeçare, ku këto metoda kanë rezultuar se mundën të jenë të suksesshme. Po, sa jemi të përgatitur në Kosovë, doktoresh, si pas mendimit tuaj, gjithmonë në aspektin e kapaciteteve profesionale, po në anën tjetër dhe aparaturave dhe mjeteve të nevojshme për trajtimin e infertilitetit, që ndoshta ata që ka nevoj të mos kërkojnë ndim jashtë vendit nëse i kemi shumë, kapacitetet shumë pytje me vend, se unë në provimi specialistik, kur e kom përgatit për të fushën e fertilitetit, të shakjo zvjena në Kosovë, do më thonë, ka qenë vitin ndoshta 2010. Atë shumë do të thotë avancu Kosova me hapjen e klinikave, laboratoreve specifike, laboratoreve të embriologjisë, saqë sot na nuk kemi kurfar dallimi Kosovë-Turqi ose Maqedoni. Do të thotë të gjitha i kemi në Kosovë. Një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm, edhe për mendimin tim edhe që e përmendet më herët doktoresh, janë edhe vezorët policistike që, siç thatë edhe ju, shpesh mbesin ndoshta të pa identifikuara dhe të pa trajtuara me kohë, e që mund të shkaktojnë probleme të ndryshme, sidomos tek femrat. Çka sakt janë vezorët policistike, edhe ndoshta cila është ato mënyra më thjesht për identifikimin e tyre, qoftë përmes simptomatologjisë apo ekzaminimeve të nevojshme? Vezorët policistike është një sindrom. Do më thonë një sindrom me cila na mendojmë, mundet me egzistu faktori gjenetik, mundet me egzistu faktor të rrethit, të cilët në trikojnë, jonë vezorët të cilët janë të pasura me qeliza vez. Mirë po, pasuria këtyre qelizave vez, do më thonë kemi vezorët me qeliza të shumëta, nuk vjen deri te ovulacioni. Mungesa ovulacionit vjen, do më thonë, kemi pasoj mungesës e ciklit menstrual, e cila manifestohet në mosha pak ma të shtyme, do më thonë, edhe me problemet e infertilitetit. Shumë është me rëndësi diagnostifikimi i hershëm i vezoreve policistike. Fatkeqësisht, ende nuk kemi mri në një stat ku, për shambull, ardhja e ciklit të parë menstrual, dhe balafaqimi ndoshta me probleme, nana nuk e orienton fëmijën për shembull me dërgu deri te një për një konsultë të thjeshtë ndoshta. Sepse mendojmë se vetëm kur të vjen koha e martesës, atëherë duhet më shku te ginekolog. Është edhe elementi paragjykimit, doktoresh. Edhe pak i paragjykimit, po edhe pak i neglizhencës edhe mungesa e informatave, pak majmë nga emisione mjekësore sa i përket aspektit në moshën e adoleshencës. Ne mendojmë, do më thonë se adoleshenca është e thjeshtë, fillon, kalon, si për para, si tash, mirë po nuk kemi të vedishëm se kemi një bombë atomike të hormoneve. Dhe ato hormone mundet me shku çdo gjë në rregull, mirë po në anën tjetër mundet edhe me pas pasoja. Për atë, çdo çrregullim i ciklit që manifestohet në një moshë të adoleshencës, do të thotë unë i apeloj nanat, pa marrë parasysh, duhet me bën një konsult. Pse, mungesa ciklit, fatkeqësisht kohëve të fundit na po ballafaqohemi me obezitet në mesin e adoleshentëve. Kemi një mbipesht në mesin e femrave. Do shta mungesa aktivitetit fizik, pajisjet këto mediat sociale, fëmit janë ngarkum me digitalizim shumë, edhe aktiviteti fizik në mesin e tyre është shumë i vogël. Po, çrregullimet dhe obeziteti është një prej faktorëve që shkakton çrregullime hormonale. Që më vonë, vetë ai fëmi mundet me pas pasoja. Apo sa lloje të vezoreve policistike, apo sa nivele zhvillimit tyre kemi, doktoresh? Tash, edhe ndoshta ka raste kur edhe mund të mos duket nga jashtë se një femër ka vezore policistike, për shkak që simptomat nuk janë të dukshme. Një simptom do të ketë, vezorët policistike të vërteta po flasë. Kemi vezorët policistike të ngjashme, do më thonë ato duken, si policistike, po funksionojnë normal. Po vezorët policistike të vërteta, ato kanë një problem. Qoftë mundan me pas rezistencë insulinike, do më thonë kemi çrregullim të metabolizmit të insulinës në vezore, se ashtu, do më thonë insulina është një prej hormoneve cila ndikon në pjekjen e qelizës vezë, mundet me qenë si pasojë çrregullimeve të hormoneve të gjendës biveshkore, janë dy gjendra të vogla ku prodhojnë hormone mashkullore, do të thonë hormonin mashkullor të kemi pak më të ngritur se sa që duhet me qenë në një organizëm të femrës,
mundën me qenë smundjet inflamatore të ndryshme, ka raste edhe për shkak të konsumimit të kontraceptivëve për një kohë shumë të gjatë, domethënë edhe pse ajo është pak thojza, është një hipotezë, nuk është diçka e verifikuar, por është një prej faktorëve. Po më së shumti që ballafaqohemi është çrregullimi i rezistencës insulinike, që manifestohet domethënë me obezitet, obeziteti e rrit edhe më shumë çrregullimin e funksionin e ovareve policistike, gjatë që manifestohet me mungesë të ciklit menstrual. Edhe nëse nuk trajtohet, mund të pengojë edhe ngeljen të shtatzënë. Për posë që mund të pengojë në ngeljen të shtatzënë, mund të pengojë në lajmrimin e diabetit të tipit 2, do më thonë në mosh pak ma të avansume, mund të shkaktoj probleme, çrregullime me zemër, do më thonë jonë probleme pak ma kronike të cilat një femën mundot më balafaqun bas moshës 20 vjeqare. Po si bëhet trajtimi i vezoreve policistike, doktoresh, që nga mënyrat natyrale që përmendet ndoshta në ushim? Po, spari duhet me bëhet diagnostifikimin e sakt, a kemi të bëjmë me vezore policistike të ngjajshme, apo me vezore policistike të vërtet. A bëhet kjo vetëm me ultrazon, apo ultraza, mundet edhe testet të tjera shtesë? Me analizat hormonale, do të thot është një list e cila për cilë, faktikisht është një list pak ma e gjatë e analizave hormonale, ku është shumë me rëndësi me detektu sakt cili hormon është i çrregullum. Në bazë të, do më thonë, identifikimit të hormonit të çrregull, duhet të bëhet trajtimi në atë fush. Kjo është me rëndësishëm. Doktoresh, faleminderit për gjitha këto informata të vlefshme që ndohat me një dhe shikuesit tonë. Shpresoj që do të kemi rastin të takuemi prapë për trajtuar tema të tilla me rëndësi. Faleminderit edhe për juve, për këtë temë të qëllume. Të ndëruar shikues, ishte me ne doktoresha Trina Nushi Jahjaga, ginekologe obstetre subspecializuar në fushën e infertilitetit. E tani ne kalojmë tek një histori tjetër, një histori nga terreni që pa diskutim lidhet edhe me temën që po e trajtojmë sot e prej cilës do të marrim shumë informata të vlefshme se për çka bëhet fjalë, shohim në vazhdim. Një metode cila po gjenë dukshëm aplikim kohëve të fundit e njohër si fertilizimi in vitro, apo IVF, po jep mundësin shumë grave më në mosh dhe atyre që në përgjësi kanë probleme me fertilitetin, të trajtohen dhe të mbesin shtatzën. Të pak të ngështu thot pacientja, tek e cila kjo metodë pati sukses. 20 vjeqarja pas 2 vitesh trajtimi me këtë procedur, arriti të ketë rezultat pozitiv të shtatzanis, edhe sot me plot emocione, ajo të regon se si e priti këtë lajmë. Jo, se kom prit. Është një gjenë që nuk u dzanë shumë me u gëzu, nuk u dzanë shumë me u mërzit, nuk e besan. Është diçka që thu me të vërtet, ekzistoj ka diçka mrekullie Zotit që pëndohë të te. Faktikisht, unë kom fillu me provu me mbesh shtatzënë prej moshës 35 vjeqare. Procedura jam ka zgjat diku 3 vjet e gjysë. Jam martu diku 34 vjeqe. Mas 20 vjeti, faktikisht, nuk kom pas sukses natural me mbesh shtatzënë dhe jam mbretu të mjeku. Kontrola e parë, do me thonë, mas 2-3 kontrolave të para që i kemi fillu me terapje me gjanat ndryshme, e kemi bo analizën e HCG-s, që bohet, që është faktikisht fotografimi i kanaleve të mbranshme, tubave. Krahas kësaj, ajo pati edhe problemet të tjera gjatë kohës, sa po i nështroj këti procesit të riprodhimet. Aty është problemi im, ka dalë që unë i kom pas tubat e mbyllur. Është bërë një operacion që quhet, është papremje, është laparoskopi, kemi tentu me i hap tubat, mirë po nuk kom pas sukses, se kanë qenë shumë të mbyllur, edhe kam vendos me i hek tubat. Gjatë procedurës të fekundimit artificial që kemi fillu, do me thonë, për me bo fekundimin artificial, është dalë edhe një problem tjetër, dhe dy faktikisht dy problemi tjera qatë që si kemi ditë, është AMH-n, në cilë duket kështu tjirët, është kompas shumë dvogël, do me thonë, kompas mungesë qelizave,
Edhe pas mblidhjes qelizave, mandej kom pas problem me endometrium për me u bo transferi embrionit. Gjo që duhet endometriumi me pas një, me arrit një trashësit mjaftushme për me bo transferi embrionit, për me qëndru embrioni mirë në mitër. Derisa kjo paciente tregon edhe për gjendjen e saj emocionale gjatë asaj kohe. Emocionalisht, i vetëmi vend, nështasht keq me thonë, po i vetëmi vend që jam një rahat, edhe nuk jam një vetë, ka qenë pjesa kur këmë shku në spital që i këmë bu kontrolat edhe më kara me pritë atë, edhe i këmë ba 2, 3, 4, 5 gra që më kanë shfaqë problemin e vetë, edhe këmë thonë s'jame vetëmja. Për ndryshe, ka pas momente që kur këmë marrë lajmë jotë mirë, kom kajt para spitalit, ndoshta betë si femën, ndoshta dhe terapia pak e bon ato të vetën, po mbrenda sekunda më më kalu disponimi që ka ndodhë që kom qajt, kom kesh, kom qajt prap, kom kesh prap, është që dishme. Se si i kaloj këto 4 javë të shtatzanis dhe si po ecën procesi, aktualisht e kuptojmë në vazhdem. Praktikisht unë jam 5 javë shtatzane tash, procesi është të shku mirë për momentin, në regull është, nuk kemë në diçka në ishëtësima në diçka. Herën e parë, kërë më ka thonë doktori se ti ki me prodush me provu me fekundim artificial, u konë shumë e papranushme. Në më thonë, jo, s'po denë këj kur gjohë, nuk po denë këj kur gjohë së është e mundën. Edhe kom mu ka dasht një marrë 2-3 mendime tjera, edhe kërë kom pa që nuk ka, e kom vendosë. Edhe doktoresha e kësaj pacienteje Trina Nushi Jahjaga, ginekologe obstetër, tregon më shumë për metodën që u përdor te kjo paciente. Mënyrat apo trajtimet të cilët ne i kemi zbatuar te ajo paciente, do të thonë procedurat janë procedura të asistimit për arritjen në shtatzani, pasi që shtiren të gjitha mundësit tjera. Do të thonë së pari kur bëhet vlerësimi i organeve ginekologjike të femrës, do të vlerësohet gjendja mitrës, gjendja vezorës, janë moshat e pacientës dhe gjithsesi do të thotë analizat laboratorike apo hormonale të cilët neve na orientojnë se kur duhet të fillojmë apo të trajtojmë një çift. Pacientja më herët e kishte provuar një shtatzani, domethënë me procedurat e asistimit mjekësor, por nuk kishte pasur sukses. Ishte do të thotë se mosha e femrës na determinon do të thotë se çka mundemi na, cilën formë të metodës së asistimit mjekësor mund ta shfrytëzojmë për me arritur një rezultat për shtatzani pozitiv. Ajo konfirmon se për një periudhë 2 vjeçare pacientja ishte trajtuar vazhdimisht deri në arritjen e rezultatit pozitiv. Me këtë paciente kemi pas një periudhë 2 vjeçare derisa mrinëm një rezultat pozitiv, do të thotë të shtatzanis. Ishte normal besimi reciprok mes mjekut edhe pacientit, po në anën tjetër edhe mos dorëzimi i çiftit. Mirë po, a ka efekte anësore trajtimi për mes kësaj procedure? Sa i përket efekteve anësore, nëse pari do të thotë vetë organizmi i femrës, do të thotë nëse nuk kemi ndonjë problem, do të thotë nuk ballafaqohet me ndonjë sëmundje kronike, vetë gruaja, efekte anësore nuk ka. Do të thotë hormonet të cilët përdoren në këtë rast, zakonisht për procedura e cila i nështrohet me stimulimin e qelizave, pastaj mbledhjen e tyre, vazhdon me fertilizim dhe gjithashtu do të thotë me vendosjen e embrionit do të thotë në vetë organizmin e femrës apo në mitrën e gruas, nënkupton një procedurë fiziologjike, do të thotë që nuk mund të realizohet në organizëm, po jemi të realizuar në laborator. Normali laboratori është pak më specifik. Në rubrikën e përjapshme mbi edukimin shëndetësor, e shohim se çka kemi të rezervuar për këtë javë.
Një problem i shpesht me të cilin përballen shtatzënat është edhe krijimi i trombozës në enët e gjakut. Sipas shkëndije Shala, ligjëruese lëndës së kujdesit infermieror në ginekologji dhe obstetrik në Kolegjin Universum, ky është njëri ndër çrregullimet më të zakonshme gjatë procesit të shtatzënisë. E një efekt pozitiv në këtë drejtim duke të ketë ilaçi i quajtur heparina, se si ndikon ky ilaç tek shtatzënat dhe pse duhet përdorur, na tregon ligjëruesja Shala. Njëra ndër shkaktarët kryesorë të përdorimit të heparinës është përdorimi për shkak të krijimit të trombozës, që është njëra ndër çrregullimet më të shpeshta gjatë shtatzënisë. Arsyeja pse ndodh formimi i trombozave është për shkak të shtatzënive të mëhershme me të cilat kanë pasur gratë shtatzëna trombozë. Zakonisht tromboza shfaqet në venat e thella, të cilat janë në venat e këmbëve, të kofshëve dhe të pelvikut. Prandaj përdoret heparina. Heparina do thotë është një tollues gjaku apo antikoagulant në gjuhën mjekësore. Arsyeja marrjes së heparinës nga shtatzënat është ajo siç e cekë më herët, si pasojë e formimit të trombeve apo ngjizjes së gjakut nëpër vena, e cila mund të kalojë edhe në emboli. Me embolinën kuptojmë shkëputjen e trombit nga venat dhe çarkullimin e trombit nëpërmjet çarkullimit të gjakut, që mund të kaloj edhe në mushkëri, mandej kemi emboli pulmonare e cila mund të rrezikojë jetën e shtatzënës, po edhe jetën e fetusit. Ka disa lloje të heparinës, por është njëri prej tyre që preferohet të përdoret më shumë tek shtatzënat. Llojet të cilat ose llojet e heparinës të cilat përdoren më së shpeshti janë llojet e heparinës me peshë të ulët molekulare, që do thotë janë më të sigurta sepse nuk barten në placentën ose nuk barten deri tek fetusi gjatë shtatzënisë. Heparina mund të aplikohet nga puntori qendësor, po edhe mund të vetë aplikohet nga gra shtatzëna, meqense dozimi i heparinës mund të bëhet çdo ditë ose dy herë në ditë. Por si aplikohet heparina tek gra shtatzëna? Vetë aplikimin e heparinës shtatzëna mund ta bëj duke bërë edukimin qendësor nga profesionistë qendësor, që do të thotë që çdo profesionist qendësor ka për detyrë të bëjë edukimin e një gruaje shtatzënë se si mund ta marr heparinën. Heparina aplikohet në rrugë subkutane, që do të thotë injektohet nën lëkurë apo në pjesën dhjamore. Pjesët ku bëhet aplikimi i heparinës është në pjesa përreth kërtizës, do të thotë 2-3 cm përreth kërtizës. Është shumë më mirë të bëhet aplikimi në këtë pjesë për shkak se përthithja e heparinës është më e shpejtë. Po gjithsesi si mund të bëhet edhe në muskulin deltoid apo në krah, gjithashtu edhe në pjesën e përparme të kofshës. Ligjëruesja Shala tregon edhe pse është e rëndësishme që studentët e kësaj dege të mjekësisë në Universum të mësojnë se si aplikohet ky medikament. Në kuadër të lëndës kujdesi infermieror në ginekologji dhe në obstetrik, ligjërohet edhe marrja e heparinës ose aplikimi dhe vetë aplikimi nga gruaja shtatzënë. Mësohet në pjesën teorike rëndësia e heparinës, mësohet tromboza venoze, mësohet embolia dhe embolia pulmonare, mandej në pjesën praktike studentet kanë mundësin të aplikojnë heparinën tek mollazhet apo tek kukullat të cilat na vetë i posedojnë në kabinetet tona. Derisa sipas ligjëruesës edhe interesimi nga studentët për këtë lëndë dhe këtë pjesë të ligjërimit është goxha i madh. Studentët janë mjaft të interesuar për ligjëratat. Mund të themi që 80% e studentëve të cilët janë të regjistruar marrin pjesë në ligjërata, ndoshta edhe pse është një pjesë e vlerësimit ose bën pjesë në vlerësimin e studentëve, mandej edhe në pjesën praktike janë mjaft të interesuar për shkak se gjitha njohuritë që ata marrin gjatë ligjëratave, ata i shprehin në praktikë dhe kanë mundësinë të praktikojnë në mollazhe. E këtë dëshmojnë edhe vetë studentët të cilët tregojnë se pse kanë zgjedhur këtë drejtim dhe pse pikërisht Kolegjin Universum. Kam zgjedhur sepse çdo person tjetër kur zgjedh profesionin e vet niset nga vetja dhe individi që është dhe karakteri që ka. Si person human që jam dhe kam dëshirë t'u ndihmoj shumë njerëzve, kam zgjedhur pikërisht infermierin dhe Kolegjin Universum. Zgjodha Kolegjin Universum për arsye të shëmta, një prej të cilave është programi i studimit, ku arsye tjetër është se për shkak që është vend motivues dhe frymëzues për ne si studenta. Drejtimi i infermierisë zgjodha për shkak që është një drejtim shumë human, i cili është i orientuar në kujdesin për pacientin, ku për qëllim ka përparimin dhe trajtimin e sëmundjeve. Ndërsa përveç pjesës praktike, Universum mua mundëson studentëve dhe praktikën në institucione private shëndetësore.
Përveç pjesës praktike që kemi në kolegj, unë mbaj praktikën edhe në pjesën e private, institucionet private, në pjesën e ginekologjisë. Kemi mësuar shumë rreth grave shtatzëna dhe smundjeve të grat shtatzëna, matjen e peshës tek fëmia, matjen e perimetrit kokës dhe gjatësisë së fëmisë. Ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion të Doktor Plus të nderuar shikues, të gjithë ju që nuk arritët të na ndiqni nga fillimi, materialet i gjeni të publikuara në kanalin zyrtar të gazetës InFocus në YouTube. E po ashtu për çdo koment, sugjerim nga ana juaj, mund të na shuar edhe në faqen në zyrtare të emisionit ton në Facebook. Deri të dielën tjetër, shëndet dhe miru pafshim. Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive.